Përmendur sa i përket përfshirjes së Shqipërisë në listën e sanksioneve nga SBA për personat që kanë kontribuar në destabilizim dhe përfshirjen e korrupsionit. Unë e përshëndes dhe besoj që gjitha vendet e tjera të Ballkanit Perëndimor janë atë listë dhe natyrshëm që një rritje e vëmendjes së institucioneve inteligjente ose jo, dhe edhe të kontrollit financiar të Shteteve Bashkuara të Amerikës përkundrejt një lufte të përbashkët që ne po zhvillojmë bashkë me Shteteve Bashkuara të Amerikës ose me asistencën e tyre kundër korrupsionit është një akt i mirëpritur. Dhe ajo që më zhdukur shumë qesharake është reagimi atyre që janë tashmë të shpallur zyrtarisht si persona të identifikuar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës që kanë një kontribut negativ në forcimin e shtetës drejtës, në dobësimin e luftës kundër korrupsionit. Dhe prandaj do të ju sugjeroja që të heshtin, dhe ndërkohë që dua të përshëndes Shtetet e Bashkuara të Amerikës për gjithë mbështetjen që japin Shqipërisë në çuarën përpara të reformës drejtësi, po natyrshëm edhe në forcimin e këtij koalicioni ose kësaj aleance strategjike që ne kemi në kuadër të NATO-s dhe në kuadrin bilateral me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dua të nënvizoj që stërvitja ushtarake Defender 21 ishte një moment sa krenarie, aq edhe i fortë. Faleminderit. Faleminderit. Mos fal.